Ish komandanti i zonës operative të Pashtrikut Sadik Kalitjaja në intervistë ekskluzive për Radio Televizionin Besa ka theksuar se asnjëri veteran të luftës i shpallur, veteran nga Komisioni Qendror për statusin e luftëtarëve të ushtrisë shirimtare të Kosovës, nuk do të merrë statusin e veteranit. Ai ka theksuar se zona operative Pashtrikut ka gjithsej 8835 veteranë të luftës, kurse në nivel vendi tha se janë 46332 veteranë. Njerëzit që në gjatë kohës luftës kanë thonë janë një grup terrorist dhe janë pak njerëz që këja. Tani e kanë propagandën e kundërt, janë të fryrë, janë shumë. Unë nuk e di, nuk i bie asnjëherë taman frigacokut me trimin, patriotit me dhëtarin, tradhtarit me dhëtarin. Gjithmonë ajo kundërta është. Edhe këtu është diçka interesante në popullin tonë, në mramje bjen patriot, zgjohet tradhtar. Në mramje bjen tradhtar, zgjohet patriot. Sepse propaganda bëhet gjithmonë e ma fuqishme nga ona kundër, nga ata që se meritojnë. Antivlera paraqitet gjithmonë si vlerë. Dësa vlera heshtet, mohohet, ndoshta zbulohet ndonjëherë. Ne kemi arritur në proces, së përdu me i kikë temës, se di që e interesim, do t'i edhe opinioni, se kanë interesim e ndëgju. Kemi arritur që dhe procesin e veteranëve të luftës, ta përmbyllëm. I kemi nënshkru të gjithë komandante zona, listat përfundimtare të veteranëve dhe e ndërgu numrat përfundimtare në Kryeministri, të Kryeministri, të Isa Mustafa. Zona Pashtrikut i ka në total 8885 ushtarë. A i për këtë tha se ky numër nuk është i madh, por ka theksuar se ky numër në fakt është dhe duhet të mësojmë se një luftetar që ka armën duhet të ketë edhe furnizusin, pastaj duhet të ketë ndihmësin dhe personin e strimit. Ku kësa i shtohen këto fakte, derse veteran ka aq sa duhet dhe aq sa i kanë shërbyer nivelit dhe gjithë Republikës Kosovës në luftën për pavarësinë e saj. Ka pas edhe levizit të shtarëve nga një zonë tjetër, nuk du të ngarkoj asni zonë që ka rritë ma shumë më pak. Zona Pashtrikut është reale edhe jemi përpjekën me qenën maksimalisht të sopë. Në 8.000 njerëz mund të ketë 8 vetë ose 80 vetë të gabuar, që kanë qenë jo me statut plot, në kod plot, jo në pozicionin e ndimësit, jo në pozicionin a i ka të akume qenë pjesëmarë sa pjesëtarë, ka mujtë me lujtë për një shkallë. Dhe më do një gabim shumë i vogël që nuk e dëmton kërkan aja punë, për kundrazi e madhronë dhe luftën, sepse në ankesa kanë qenë 11.600 në aplikacione, 11.600 aplikacione ka pas zona operative Pashtrikut. Për 11.650 aplikacione, 8.835, do më dhënë, jenë dalen me status të veteranit. Ashtë shumë normale që bo seleksionim, nuk kanë shku shablan, këjtë kush ka apliku për të marën. Me gjitha të një diçka është e paqartë për opinionin për flasë, se ju qazë sa do kudo jeni në horime situatën, nuk e kuptojnë se një luftetar me armë në krah, në istikam, i do edhe 4% stjerë mrapa, njeni që e funizonë, me armatim, tjetëri që e strëhon, tjetëri që vëzhgon, tjetëri bën transporti që dësi, nuk mundet me qenë vetëm ushtari i vijës të frontit ushtarë. A i ka potencuar se kemi mundur ne si komision të gabojmë do shta vetëm brenda statusit të veteranit, si ndimës apo pjesëmarës apo luftetarë, për ndryshe të gjithat të tjerat janë në regullë, kursa i thase për të gjithë veteranit duhet të kenë qeveria mjetët sepse ata solën lirin e kësaj toke.